Në lajme do të ndishti i ka qelur si pari në Gjirokastër eventi më rëndësishëm Argirofest 2017. Elton Korbeci i riu nga Gjirokastra ka tërhequr vëmendjen e të gjithë turistëve të pranishëm në aktivitetin e zhvilluar ditën e djeshme. Në banesën e shkrimtarit Kadarem, mjeshtri artit Stavri Çati ka qelur ekspozitën e ti me mbi 107 punime. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura. Ka qelur si pari në Gjirokastër eventi më i rëndësishëm Argirofest 2017. Artist kombëtar e ndërkombëtar janë stacionuar në qytetin e Gurt për të përcjellë vlerat e vendeve prej nga kanë ardhur. Pas një sezoni të suksesshëm turistik, Gjirokastra ka hapur dyert për një tjetër eveniment të veçantë, Argirofest 2017. Qyteti muzeal i Gjirokastrës, që prej mbrëmjes së djeshme është ndruar në vendin e festës me aktivitete nga më të ndryshmet, duke sjellë kështu folklorin e kulturat e zonave të ndryshme në rang kombëtar dhe ndërkombëtar. Organizuar nga Bashkia e Gjirokastrës, aktiviteti çeli si parin me parakalimin e grupeve të shumta folklorike, pikërisht nga sheshi i Qerçizit, për të vijuar në Odeonin e qytetit. Aty ku dhe startoi performanca e mrekullueshme e festivalistëve ndërkombëtar të folkut. Një atmosferë elektrizuese e veçantë me shumë ngjyra e elementë të traditës u ndërthurën bukur në qytetin e Gurt. Duke i uruar mirëseardhjen grupeve folklorike, kryebashkiake Azamir Arami ka ftuar gjithë qytetarët në mbar vendin të vizitojnë Gjirokastrën këtë fundjavë. Edher Argirofest në Gjirokastër këtë vit vjen në një format më të zgjeruar. Ne jemi përpjekur që të integrojmë brenda të gjitha këtyre aktiviteteve edhe festën e birrës, por njëkohësisht edhe panairin e artizanëve në bashkëpunim me Fondacionin Gjirokastra, sigurisht që janë të ftuar të gjithë gjirokastritët që janë anë mbanë Shqipërisë, por edhe përtej kufive të saj, po pse jo edhe banorët e të gjitha qyteteve të tjera që kanë dëshirë të kalojnë një fundjavë ndryshe në Gjirokastër, mund të vinë dhe të kënaqen në këtë 4 ditësh plot me aktivitete, plot me panaire, plot me një sër ekspozitash që ne i kemi planifikuar në kuadrin e këtyre 4 ditëve. Grupet e të gjithë festivalistëve që janë pjesë në këtë Argirofest këtë vit janë të shpërndarë edhe në tjera bashki për të dhënë shfaqjet e veta dhe për të kënaqur njëkohësisht edhe banorët e këtyre qyteteve, kryesisht të bashkisë së Tepelenës, të bashkisë së Libohovës dhe të bashkisë së Dropullit. Unë jam shumë e bindur që do të jetë një atmosferë tjetër në Gjirokastër dhe jemi duke kthyer Argirofestin në një traditë tashmë për një fundjavë alternative të gëzueshme dhe plot motivacion në Gjirokastrën tonë. Të mrekulluar për atë se çka gjetën në Gjirokastër, festivalistët vlerësojnë këtë iniciativë, mjaft domethënse për ta. Unë personalisht jo, është hera e tretë që vim këtë vend kaq të bukur, edhe pasi që përngjon shumë me Prizrenin, vendin tonë, ndihemi si në shtëpi. Çfarë do të prezantoni për publikun, por edhe për turistët që ndodhen këtu? Për publikun si dhe për turist, kemi me prezantu vallën e Drenicës, është me motive tona, pra kosovare, edhe do të interpretojmë vallën Kolçojen, vallën Prizrenase, me tupana dhe tullet tona. Janë të mira këto aktivitete që organizohen nga qyteti i Gjirokastrës, qoftë për të njohur paksa dhe traditën për te kufive të... Jo vetëm në Gjirokastrë, po dhe në se cilin vend ku mirë pritemi, është shumë mirë për neve, se shohim vende, shohim traditën, kulturën e qytetit, edhe një qytet si Gjirokastra gjithë ndihemi mirë. Bukur, të paktën për aq sa pam në pëlqeu. Ne prezantojmë botën arbëreshje në Itali. Vendet këtu janë si tanët, ngjasojnë shumë. Ne jemi opakica që flasim shqip dhe jemi një lloj shumë të ngjashëm. Për ne është si të jemi në shtëpi. Presojmë që kjo traditë të vijojë sepse për ju duhet të jetë shumë e rëndësishme ruajtja e trashëgimisë e vlerave. Tek ne këto vlera kanë shumë rëndësi, por edhe tek ju shoh që ruhen me fanatizëm. Noi le manteniamo le nostre tradizioni e vedo che anche qui è molto sentita. Grazie.
Is the first time you're in Gjirokastër? Yes, this is my first time here. Është hera ime e parë këtu në Gjirokastër. Vim nga Bullgaria. Është një qytet i bukur me arkitekturë të veçantë. Do të shohim çdo të ndodh nesër, por deri më tani na pëlqen qyteti. Do të doja sigurisht rikthehesha në këtë qytet të magjishëm. And you want to come again here? Yes, of course. Thank you. Thank you. Po kemi traditën tonë të Bujanocit, Lugina Preshevës, me atë do të paracitemi, valët e burav, që kemi traditë, edhe kemi një kolak, valët e shotës. Ndërkohë, më djeni këllumë të shëtë fillon të këtë aktivitete, dhe që ju bëjë një pjesë? Po, është knaci këtë vijë. Dita e djeshme i hapi rrugën dhjetra aktiviteteve të tjera që do të mbahen në Gjirokastër, si parada e kostumeve popullore, panairi i artizanëve nga të gjitha trevat shqiptare, ekspozita etnografike dhe ajo e librit e shumë aktivitete të institucioneve dhe moshave të ndryshme. Si një vit më parë, vjen përsëri festa e miqësisë, si aktivitet argëtues muzikor i mbrëmjes, i cili do të ngjisë në skenë disa emra të njohur të muzikës, si Aleksandër Gjoka, Redon Makashi, David Gjerau, Jessica Polo, Mateus Froku, Angela Peristeri e të tjerë. Veçanta e këtij eventi është krijimi i një disi për të gjithë sportdashësit, të cilët kanë ndjekur live transmetimin e ndeshjes së kombëtares shqiptare Spanjë-Shqipëri për të vijuar me ndeshjen tjetër, atë mes Shqipërisë dhe Italisë. Elton Korbeci i riu nga Gjirokastra ka tërhequr vëmendjen me artin që ai zhvillonte mbi djathin Kaçkavall. Në hyrje të Odeonit, aty ku u zhvillua festivali folklorik, një tavolinë mbushur me ushqime tradicionale të zonës, tërhiqte vëmendjen e çdo vizitori, por edhe qytetarit e Gjirokastrës. Përpos larmishmërisë së gatimeve, si çifçit, llojshmëritë e byrekut, prodhime të tjera bio me bazë qumshtin, një djal i ri, Elton Korbeci, zgjonte kureshtin e të gjithëve, pasi me artin e tij pikërisht në djathin Kaçkavall, ai u bë fokusi i çdo aparati fotografike e kamere. Pjesëmarrja në një event të tillë pohon i riu nga Gjirokastra, na jep mundësinë që jo vetëm të promovojmë vlerat autentike të qytetit, por edhe të gjithë qytetarët në Shqipëri e jashtë saj të dinë që në Gjirokastër ushqimi është i veçantë, ashtu sikurse edhe skulpturat e gdhendura në djathin Kaçkavall nga i riu Korbeci. Pra, me që ne do bënim festivalin e, ose ta quajmë panairin e ushqimeve tradicionale Gjirokastrite, duke menduar, thamë, do bënim një do sinim një risi të re, do bënim skulptura në djath Kaçkavall. Me që kjo është gjë e re dhe këtu tek neve nuk është shumë e njohur, por gjithandej kjo njihet si lloj skulpture. Nuk është që të ofron shumë mundësi për të bërë gjëra, po flasim gjërat në një niveli artistik të lartë, por gjëra komerciale. Po mendoj që më tepër mendoj që kanë mesazh se sa vlera artistike. Si e kanë pritur qytetarët që e kanë parë dhe... Po mendoj që ju ka pëlqyer, sepse ka pas komente pozitive nga reagimet, nga mënyra se si pyesin me kuriozitet. Por qytetin tonë është shumë e rëndësishme kjo gjë, sepse mungojnë këto gjëra, mungojnë organizimet. Ka, po jo ashtë sa duhet. Edhe
Unë kur Zoti Sadi Petrela me prezentoi si ide, mua më pëlqeu shumë dhe i thash që unë nuk e kam bërë ndonjëherë, po do e provojmë sepse është qyteti im dhe pikrisht këto gjëra i duan sepse ka nevojë për organizime kulturore. Gjirokastra të ofron mundësi, por mungon organizimi dhe mbështetja e qeverisë për t'i dhënë qytetit detyrimve mbi të gjitha mundësi punësimi, me qëllim që ata studentë që mbarojnë këtu të kontribuojnë për Gjirokastrën dhe jo vendet e tjera jashtë saj, shprehet Eltoni. Unë mendoj që ky vend ka gjëra të mira dhe ka hapësira dhe për të rinjtë të tjerë, por thjesht mungon organizimi, ndoshta edhe institucionet duhet të ofrojnë një çik më shumë përkraje për këta studenta, sepse unë nuk mendoj që nuk ka interes për këtë gjë, por unë mendoj që është papunësia dhe shumë gjëra tjera që i bën të largohen studentat nga Gjirokastra. Po është një qytet i mrekullueshëm dhe ja vlen që të kthesh, të bësh, të japësh vendit tënd. Panairi i ushqimeve tradicionale të Gjirokastrës ishte një ndër organizimet e shumta të festar Gjiro 2017, i cili do të mbajë zgjuar qytetin për 4 net me radhë. Në banesën e shkrimtarit Ismail Kadare, mjeshtri i artit Stavri Çati ka çelur ekspozitën e tij me punime folklorike, artistike e kostumografike të rrethit të Gjirokastrës. Ekspozita etnografike e mjeshtrit të madh Gjirokastrit Stavri Çati me 107 punime u prezantua në banesën e shkrimtarit të madh Ismail Kadare. Vet autori pohon se në këto punime ku shfaqen për herë të parë kostumet e rrethit të Gjirokastrës, punime në qendisje, në vaje me një larmishmëri ngjyrash, është ekspozuar vetëm një pjesë e punës së tij mbi 40 vjeçare. Tani kjo ekspozitë që shikoni është një pjesë e gjithë studimit që kam për veshin në rrethin e Gjirokastrës. Në 8 zonat kosmografike që ka Gjirokastra, me kostumet e saj, me motivet popullore, me qendisjet mbi të, me llojet e materialit, edhe me lidhjet e shamive të kokës për parë se të dohën në qëfar ka veshe kosmografia e tërë. Është një ekspozitë studimore, nuk është ekspozitë për të parë, mund të shohësh ku për shumë, ka edhe pejzaqet, ti kostum ku është i gjetur, kjo gjë ku ti takon, çfarë zone është, çfarë shtëpi karakteristike ka Gjirokastra, familje të mëdha. Po është radhitur nga periudha e lashtësisë, Bizantit, më mbrapa pas Bizantine deri në 34. Në 34 deri kostumi popullor nga përdorimi. Domethënë nuk kemi më. Derisa se vesh popullit, domethënë ngelet vetëm për ansamblet, për ndonjë dasmë, ndonjë gjë të kësaj natyre. Me rreth 90 ca variante kostumesh. Kur thonë për shembull, këto që janë këtu brenda janë vetëm të nuseris, nuk janë domethënë të thonë të plakave të vajzave të reja, të moshave të ndryshme, të grave që ju ka vdekur buri, të veja, janë të ndara kostume të populli kishtë të shumë loqme, të më dhanë, simbas moshave, simbas krajinave, bilese dhe brenda fshatit, për mos të dhe brenda familjes ndryshonin në veshje. Po janë 25 vjetë punë këtu, më amendja, dhe mund jetë dhe më atë e përse 25 vjetë. Nuk është dhe gjithë studimin këtu brenda, tani t'ja u përcaktoj sa një treta, një pesta, një djeta në base. Ekspozita u ndoq nga afër nga ardhashës intelektuale të qytetit të Gjirokastrës. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota në njëjë minutat në vim. Përfaqësuesi i qeverisë spanjolle në Katalunjë kërkoi falje personat plagosur gjatë përpjekjeve të policisë për të penguar referendumin e së dielës. Megjithatë, ai fajsoi qeverinë katalane për organizimin e votimit të palishëm. Kushoi imazhet e përleshje nuk mund të mos kërkoj falje në emër të efektive të ndryrën, ai tha në intervistë, duke bërë kështu i parazyrtari qeverisë rajol që kërkon dijes pas përleshjeve që shkaktojnë gati 900 plagosur mes të cilëve 33 policë. Ndërkohë qeveria e Madridit lëshon një dekret për ta bërë më të lehtë vendosjen e zyrave të kompanisë së Katalunjës, pavarësisht paralajmërimit me mbreti Filipi VI. Gjithashtu ndërkombëtarët Katalunja duke vendosur për ta çuar deri në fund projektin e saj të pavarësisë. Një ditë pas gjykata kushtetuese pezulloi seancë parlamentare të SNS në Katalunjë, gjatë së cilës pritet të shpahet pavarësia e njëanshme. Ministri rajonal për punë të jashtme Raul Romeva tha se parlamenti do të mbledhet dhe debati për pavarësinë do të zhvillohej. Çdo përpjekje e qeverisë spanjolle për penguar rrjedhën e gjërave ka rezultuar jo vetëm e padobishme, por dhe antiproduktive, tha Raul Romeva, ministri i arsyeshëm katalanas. Presidenti katalan Charles Puigdemont thotë se ka vendosur të shpahet pavarësinë të martë një ditë më vonë nga çpritej, ndërkohë shefi policisë katalane
Josep Luis Tarpeo u shfaq para gjykatës në Madrid në akuzë se nuk e ndihmoi policinë komodare të shpërndante mijëra protestues nëpërmjet të referendumit të 1 tetorit. 7 persona kanë gjetur vdekje në Gjermani gjatë sulmit të fuqishme Xavier të përplasur fuqishëm veri lindjen e vendit. Me era që mbrin me shpejtësinë 115 km/h, ajo ka bllokuar rrugë, ka rrezuar pemë dhe të mbjellën panik mes banorëve. 4 viktima vdiqën në automjetet e tyre, 2 të shtypur prej pemëve që uran përsipër. Falënderimet e autoritetet janë për një sulm kategorisë së tretë që mund të mbrinë në vjelin e katërt, që detyron zyrtarët e emergjencës civile të shpallin gjendjen e jashtëzakonshme në disa zona të vendit, përfshirë Berlinin, ku njerëz kanë këshilluar të mos dalin nga shtëpitë derisa sulmi jetë larguar. Situata krijuar sulmin gjëshë të mëdhan qarkullimin urban. Hekurulla gjermane e ndaluar përkohësisht lëvizjen e trenave, e vonesa pati dhe në aeroporte, disa prej sistemeve të metrove në kryeqytet u mbyllën, një sër segmente rrugore që ajo që lidh Berlin me Hamburgun mbeten të pakalueshme ndërsa mijëravet janë ende pa energji elektrike. Donald Trump, sipas media amerikane, mund të braktisë marrëveshjen bërthamore me Iran nëse shefi i shtëpisë së bardhë nuk e garanton ujdinë. Atëherë Kongresi do t'i duhet të rivendosë sanksionet ekonomike ndaj regjimit të Ajtullave. Trump ka kohë deri në 15 tetor për të marrë një vendim. Kundërshtia e marrëveshjes ka qenë një prej zotimeve kryesore të atij gjatë fushatës prezidenciale vitin e kaluar, duke propozuar për të fotograf në udhëheqjen ushtarak të Sendes. Presidenti i Shtetit Bashkuar tha vetëm se kjo ishte qetësia përpara Suisë, pa dhënë detaje të mëdhenjshme, por mjafton se pa ngritur pyetjen se çfarë kupton me këtë bojim, duke thënë kështu ut spekulimeve. Një pjesë e reporterëve në shtypin vend as i lidhin komentet e presidentit tensionin dhe përflakuan Korenë e Veriut, por New York Times shkruan se personi të informuar shkurtimisht mbi çështjen ka mbindje se bëhet fjalë për Iranin. Para se të lëshonte bombën në radhës Trump u kishte komunikuar zyrtarët e lartë të mbrojtjes se priste prej tyre që të armët garantonin një gamë të gjerë opsionesh ushtarake në një ritëm shumë më të shpejtë se sa aktualisht. Rusia ka ngulur se marrëveshja duhet mbrojtur. Shpreson që kontaktet vazhdueshme në vendet europiane pjesëtare të tjera të komunitetit ndërkombëtar me Washingtonin në lidhje me këtë çështje të mos qenë kota dhe që vendimi final i presidentit amerikan kanë jetë i balancuar dhe i mbështetur me realitetin, tha Lavrov. Teherani këmbgur se marrëveshja nuk është e negocueshme, por thotë se a mund të shpëtojnë nga partnerët e tjerë. Franca, Gjermania, Kina, Rusia dhe Britania zgjedhin të mos të rriqen. Suja tropikale Nit ka marrë të paktën 22 jetë njerëz në Costa Rica, Niagara dhe Honduras, ndërsa trajektore lëvizjes së saj drejt Shteteve Bashkuara. Vendi i Amerikës Qendrore ku mbi 20 persona të tjerë rezultojnë të zhdukur janë detyruar të shpallin gjendjen e zakonshme. Rreth 400 vet në Costa Rica janë pa ujë të rrjedhshëm dhe mijëra të tjerë po flenë në strehimet e përkohshme. Nit është përplasur mbi zonat në rrugën e tij në shira të rrëmbyshme era të dhunshme, duke lënë pas rrëshqitje masive të dheut, përmbytje bllokim rrugësh, ura të shembura shtëpi të dëmtuara. 8 jetë njerëz ishin në Costa Rica, 11 tjerë në Aragana, kurse suja lëvizte deri në veri. E 3 janë viktimat në Honduras, 2 prej të cilëve të rinj të mbyllur në lum. Ekspertë me gjenca raportojnë se për një të vdekur nga rrëshqitjet e tokës në El Salvador. Qendra kombëtare e uraganit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës parashikon se deri në 38 cm shin në mbrojtje të Suiz. Ekspertë pohojnë se Nate do të marrë fuqi dhe do të kthehet uragan kategorisë së parë përpara se të prek tokën të dielën, ku brigjet dikuore të Shtetit të Bashkuara duke rrezikuar kështu të kthejnë stuhin e tretë të fuqishme që godet rajonin këtë vit. Banorët e Floridas, Texasit të përballur tashmë me furinë e motit janë këshilluar përgatitjen edhe një herë për kapricët e natyrës. Ndërsa ende nuk e kanë marrë veten nga dëmet e uraganeve Helvej dhe Irma. Shqipëria është dorëzuar pa kushte ndaj Spanjës, ku qezin të mundën me rezultatin 3-0. Vetëm 11 minuta lojë kanë mjaftuar furi heroja të mposh kuqezin tanë të cilët shkonin me mungesa të shumta në Alicante përballë një superfuqie si Spanja, që gjithsesi bëri eksperimentet e saj. Në ndeshjen e fituar 3-0, spanjollët kishin edhe në fushë nga minuta e parë lojtarë të tillë si Rodrigo i Valencias dhe Alvaro Ordizola i Real Sociedad. Shqipëria nisi me pressing lojën dhe në minutat e para e dol të bënte disa sulme gjithsesi të parazikshme për De Gea, por kjo zgjati deri në minutën e 16, kur ishte pikërisht Rodrigo që shfrytëzoi asistin e Iskos për të zhbllokuar rezultatin e 1-0. 8 minuta më vonë ishte fantazisti Real Madrid Isco që dyfishonte rezultatin për t'i dhënë vend 3 minuta më vonë Diego Alcantarës të mbyllte gjithçka. Por kombëtarja kuqezi ishte një pjesë e parë për t'u haruar me shumë gabime në mbrojtje, ndërsa vetëm shpresë për të lënë gjurmë në Alicante ishte ajo shtyllë goditur nga Zdren Llakaku përpara se ekipet të shkonin dhomat e zhveshjes. Pjesa e dytë nis me dy zëndcime për kuqezin me Sadikun dhe Agollin që zun vendet e Balliu dhe Memollos respektivisht. Ndryshe nga pjesa e parë, këtë herë shqiptarët patën më shumë hapësira, tentuan disa herë të shënonin të paktën golin e nderit, pas kush nuk i arriti. Madje Asa Armando Sadiku që goditi bukur me kokë pas një krosimi nga djatha, por u ndal sërish në shtyllë. Spanja shënoi gola ndërsa tron ditën shtyllën në një ndeshje që she La Royan të prezë zyrtarisht biletën për në Rusi 2018, ndërsa Shqipëria i lëkundet tashmë dhe pozita si forcë tretë me Italinë që barazon 1-1 dhe Maqedonisë dhe Izrael që fiton 1-0 në fushën e Liechtensteinit. Izraelit do të presin spanjollët e kualifikuar tashmë, ndërsa Shqipëria do të ndeshet në Loroborici me Italinë që ende nuk e ka siguruar një vetë në fazën play-off me synim për të ruajtur avantazhin me një pikë ndaj Izraelit.
Trajneri kombëtar shqiptar Cristian Panucci nuk u duk i shqetësuar pavarësisht humbjes 3-0 ndaj Spanjës, ndërsa pranoi se ishte e vështirë të bëhej rezultat. Nuk mund të luani me Spanjën ball për ball sepse është një nga ekipet më të mira të botës, por vonë ta mbyllën hapësirat dhe kundër sulmon, por ata janë shumë të shpejtë na vunë në vështirësi sidomos në pjesën e parë të Panucci. Trajneri italian vlerësoi paraqitjen e kujdesshme që nuk e humbën të ruan dhe kur ishin në disavantazh 3 golave dhe arritën të prodhonin një pjesë të dytë mjaft të mirë. Mendoj se dha maksimumin dhe kërkuam dy sulmon spanjollët. Ne krijuam 3-4 raste në fillim, por ata na ndërshkuan në mundsinë e parë. Në dy momentet e styllave ishin disi të pafat, por të mos e harrojmë se Spanja shënoi 3 herë dhe Italisë. Mund të themi se më pëlqeu veçanërisht mënyra se si interpretuan pjesën e dytë trajneri kujdesi. Panucci u shpreh se tani ekipet do të rikuperojnë duke qenë i gatshëm për ndeshjen ndaj Italisë në Loro Borici. Do të jemi të gatshëm për ndeshjen ndaj Italisë në datën 9. Është një takim mjaft i ndjer. Nga gjithë populli shqiptar do të mundohet të marrë maksimum për tifozët dhe për të mbyllur mirë edicionin, tha Panucci. Ndërkohë nga ana tjetër, përfaqësuesi i Kosovës në futboll vuajti një tjetër humbje në eliminatorët e botërorit 2018, kësaj herë ndaj Ukrainës me shifra 0-2. Në ndeshjen e parafundit eliminatorëve botërorit 2018 dhe në fushatën e parë që merr pjesë në turnin e madhor, skuadra e Tajnjerit Albert Bunjaku nuk shpëton vendit të fundit, pavarësisht rezistencës u ndëshkuan nga një autogol që ngarjeta më vonë miqve. Sidan stadiumin e Shkodrës ndihmën befasi informacione pasi Donis Avdija i braktisi skuadrën në shenjë revolte, ndërsa Tajnjeri nuk e vendosi titullar. Ndërkohë në fushë të rënduar disi nga rreshtë shiut Kosova rezistoi nga sulmet të Jamulenkos dhe Kolapjankës, po më pas në një autogol. Në një krosim në zonë nga majtë e sulmit, Parada dërgon sferën aksidentalisht në rjetën e tij. 2 minuta na fundi, Jamulenko shënoi dhe golin që uli si parë në 90 minutë për të haruar për Kosovën. Me këtë humbje, ekipi trajner Bunjaku mbetet në vendin e fundit me një pikë. Sfida e fundit e Kosovës në eliminatorë është ajo në 9 tetor në Reykjavik në Islandës. Grafika do të na njohë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Eurocaster.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Eurocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat, ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.